Kryeqyteti Abdylhamit mundësohet nga Tylol Hot. Në fakt, nuk e kishim menduar kështu të ardhmen. A jemi të fiksuar pas ekraneve? Besojmë në çaste që na lidhin, por ku humbën këto çaste? Këto pajisje inteligjente, apo na bëjnë më të zgjuar? Këtij fiksimi tonë me ekranet. Do t'i vijë ndonjëherë fundi? Është koha për një pyetje të madhe. Çfarë është meme? Jo, jo, jo atë pyetje. Këtë, a mund të bëjmë më mirë? Këta të rinj e dinë që po. Kjo vajzë është e bindur që po. Këta sapo bënë shokë të ngushtë. Dhe shiko. Gjyshja sapo mësoi puç, KLB. E tashmja mund të jetë fantastike në fund të fundit. Lidheni me një të tashme më të mirë. Tylol Hot, më i miri kundër gripit. Ka një arsye pse quhet zonë delikate. Sepse ka nevojë jo vetëm për thithjen, por dhe kujdesin sensitiv që mirëmban lëkurën. Tani e reja Everyday Sensitive with Cotton prezanton novacion të dyfishtë, me mbulesë edhe më miqësore me lëkurën, me përbërje pambuku dhe mbushje Center Plus për mbrojtje fantastike ndaj rrjedhjeve. E re, Everyday Sensitive with Cotton, peceta jonë sensitive më përthithëse me prekjen e pambukut. Një çokollatë krokante me mbushje të lehtë qumështi. Zbuloni pinguinin brenda jush. Kinder Pingui. Pushimet mund të nisin me gëzim, si dhe me shumë njolla. Por me Dixanin e ri mund t'i ruani kujtimet e bukura. Dhe ta harroni valixhen plot me rroba të papastra. I ri, Dixani më i mirë deri tani. Secila pikë ka 30 për qind më shumë fuqi për të hequr madje edhe njollat më të vështira. Dixani i ri, tani me 30 për qind më shumë fuqi. Zgjohu dhe shkunde ditën. Mund ta bësh. Actimel, stay strong. Ha çuna. Do fillojmë stërvitjen apo do ta hamë turpin me bukë tre muajt e verës? Hajt pafshim. Mirë që nuk e humba asnjë gram. Nuk e shtuar edhe 2 kile. Mbete tërë muajin me telefon në dorë duke fol me Kenën. E di, kam marrë atë paketën e Albtelecom. Ah, shi, shi. E mësove dhe ti gjënë më të rëndësishme nga e tashmja, ha? Gjënë më të rëndësishme nga e tashmja që duhet të dini, ua them unë. Me planet me kontratë super smart, interneti juaj nuk mbaron asnjëherë. Por prisni, se tani ka edhe më shumë. Me aplikacionet Lifebox te Bip, ekskluzivisht për klientët e Albtelecom Mobile, dhuratë 10 GB memori dhe navigim e komunikim pa fund dhe pa asnjë shpenzim. Albtelecom, me ju të parët. Dëshiron të kesh flokë të gjatë e të bukur? Provo Gliss Supreme Length. Formula e saj me ekstrakt bozhuresh dhe mikrolipide kujdeset thellësisht për flokët e tu të gjatë dhe i mbron nga majat e ndara. Gliss Supreme Length për ato që duan flokët e gjatë. Pra ose ose Gliss Supreme Length, Schwarzkopf. Asnjë njollë nuk mund të mbijetojë në kushte kaq të vështira. Skip i ri, ilaç rrobash i lëngshëm. Largon njollat e vështira që në larjen e parë. Skip 100% pastërti absolute. Shkojmë. Pafshi mami. Faleminderit për mëngjesin. Falë shijes së saj fantastike, Nutella e sigurt që ju bën ta filloni ditën me një buzëqeshje. Dita e mirë fillon me mëngjes të mirë. Provoni Nutella Be Ready, gjithmonë gati për ta shijuar. E gjeni në raftin e biskotave.